Studentët shqiptarë do të kenë mundësi të shkollohen në një universitet të ri privat. Universiteti i New Yorkut në Tiranë është i pari i këtij lloji, i hapur për krah universiteteve publike në vendin tonë, në të cilin studentët do të përgatiten në lëndë të ndryshme si menaxhim, administrim biznesi, shkenca kompjuterike, gjuletërsi, gjuhë angleze e të tjerë. Ky universitet ka ardhur në Tiranë pas një eksperiencë të gjatë në shumë vende të tjera si Greqi, Çeki. Në inaugurimin e tij dhe fillimin e vitit të ri shkollor, kanë marrë pjesë dhe kryeministri Fatos Nano, zëvendës kryeministri Ilir Meta, ministri i Arsimit Luan Memushi si dhe shumë personalitete të tjera. Në fjalën e tij, kryeministri Nano e ka vlerësuar si mjaft të suksesshëm hapjen e këtij universiteti dhe përgatitjen e ekonomistëve të rinj. Sot pra ne inaugurojmë dhe fillimin e një transformimi të madh. Duke filluar të zëvendësojmë eksportin e studentëve me importe, universitetesh, vlerash, dijesh dhe përvojash bashkohore. Besoj se integrimi i vendit me botën moderne po ndodh edhe midis nesh, po ndodh dhe në Tiranë. Tashmë po krijojnë mundësitë që menaxherët e ardhshëm të administrimit të pronës publike dhe të cipërmarrjes private të formohen edhe në Shqipëri, me të njëjta standarde, kritere vlerësimi, por me kosto më të ulta se sa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i këtij universiteti, Gramos Pasho, ka theksuar se studentët do të kenë mundësi të marrin shumë njohuri për t'i përdorur ato më vonë. Ne duam ta ushqejmë më tej këtë frymë multikulturore, ku mbështeten dhe principet e sistemit amerikan të edukimit, cilin kemi ndërmend të zhvillojmë. Në Universitetin e New Yorkut në Tiranë do të nisin studimet rreth 110 student, jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga vende të tjera, si dhe nga Kosova dhe Maqedonia. Stafi i pedagogëve është i përbërë nga pedagog amerikan, grek, por dhe shqiptar.